Milan Radu i Qisht, paktën sipas medjave në Serbi, është angazhuar fuqimisht sërish në fushatën elektorale për Aleksandar Vučić për të detyruar serbët që jetojnë në Kosovë që çdo vot ta kenë për Aleksandar Vučić me telefonata, po kështu duke joshur edhe me para, por edhe me metodat që përdor përgjithsisht Milan Radu i Qisht. Për çfarë i duhen Aleksandar Vučićit votat e serbëve në Kosovë, kur numri tyre nuk është se ndikon shumë në rezultat, apo thuaj se nuk ka ndonjë impakt në rezultatin e zgjedhjeve? Në shoftë se merren për bazë gjitha votat e komunitetit serb, të cilët kanë të drejtë voto në shtetin e Serbisë, është një gjysë deputeti në zgjedhjet nacionale. Pra, de facto që potencuohet edhe jo, nuk është se këto vota do kenë ndonjë impakt të drejtë për drejtë në rritje apo zvogëlim të përqindjes së partisë, ish partisë së tij SNS-s në zgjedhjet e 17 vjetorit. Por esenca e asaj është përcaktimi politika dhe konturave për të armën. Pra, në momentin se komuniteti serb nuk e mbështet në Kosovë, nuk e mbështet Aleksandar Vučićin, de facto Serbia e ka humbur Kosovën nga konturat e ndikimit të tij politik përmes komunitetit serb. Por që në konturat më aktuale dhe tentativës të presionit, shantazhit dhe kërcënimit, pra po tentohet që të mbahet ende e shprese apo ai kanali komunikimi me komunitetin serb, si gjë Serbia zyrtare Beogradi është interesuar që të vazhdojë me tutje drejt avancimit të interesave të komunitetit serb në Kosovë, duke i mbrojtur po duke i inkuaruar që të mbështesin politikën destruktive të politikës zyrtare të Beogradit. Pra, sepse ne dimi sipas sistemit zgjedhor të Serbisë, Vučić nuk ka të drejtë më të kandidoj për president, por mund të kandidoj për kryeminist, por që në konturat aktuale politike... Mund të bëjtë të njëjtën skem si Vladimir Putin, njëherë president, njëherë kryeminist. Pikrisht, po pavarësisht sistemit aktual politik zgjedhor, ai nuk mund të rikandidoj më për president, por mund të kandidoj vetëm për postën e kryeministit dhe në këto kontura po tenton që të avancoj më tutje platformën e trasesë, si në rast se do të kemi një president të ri, mos të mund të shkëputet nga ndikimi i politikës së tij të krijuar për gjatë kësaj dekade të fundit. Pra, kjo është qëllimi, kjo është taktizimi. Por është interesant edhe një fakt. Ne kemi potencuar edhe në bisedat zyrtare me juare në komunikimin të drejtë për drejtë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Bashkimi Evropian janë të interesuar pavarësisht konturave të zgjedhjeve që mund të presin 17 dhjetorin, pavarësisht se do të subjekt politik mund të dalë nga këto zgjedhje. Do duhet të avancojmë më tutje interesat e zbatimit të çdo marrëveshje të arritur deri më tani në mes të dyja shtete. Dhe kjo është pikërisht aja themra e akilit e Aleksandar Vučić, i cili po tenton që është bërë gabime në hapa për gjatë kësaj dekade për të krijuar parandorinë e tij në kuadrin e sistemit politik juridik të Serbisë, ka bërë disa lëshime të cilat tash këto lëshime po tenton t'ja adresoj një qeverie të ri në ardhje të opozitës aktuale, që kështu të mund të ketë sistemin win-win. Pra në njërën anë të godet opozitën e cila mund të marrë qeverisën e Beogradit zyrtar, në zbatushmërinë e çdo marrëveshje të arritur gjatë kohës së tij në pushtet, në anën tjetër t'ia bëjmë dije edhe faktorë ndërkombëtar që fato lëvizje të destabilizimit të mundshëm të rajonit Ballkanit Perëndimor, Aleksandar Vučić është i vetmi person i cili mund të mbajë stabilitetin në status quo apo paqes në këtë rajon. Pra, është një kalkulim për te kontekstit geopolitik, po kemi të bëjë këtë të fokusit të asoj të geostrategjisë të ndikimit të vazhdueshëm të pushtetit Aleksandar Vučić në Beograd.